Kur unë luaja rolin e Gilesit në filmin Buffy Shfarosja e vampirëve, unë ndesha nga afër me botën e përtejme. Pa dyshim në film ishte një skenim, por unë u bëra kureshtar se çfarë fshihet në të vërtet pas këtyre historive të tmerrshme. Po filloi një udhtim në thellësitë e errta të fantazive tuaja, që të zbuloj të vërtetën e personazheve të famshëm të historive nga bota e përtejme. Njëri prej këtyre personazheve është përndjekur dhe urryer më shpesh se kushdo tjetër. Ka mundësi që ky personazh të na terrorizojë edhe në ditët e sotme. Unë po shkoj në kërkim të shtrigave. Në çdo përrallë me siguri ka shtriga. Fëmijët e moshave të ndryshme kanë frikë nga plakat e vjetra që fluturojnë mbi fshes dhe që me shkopin magjik mund t'i kthejnë në zhaba. 300 vjet më parë, njerëzit aq shumë kishin frikë nga magjitë e shtrigave, sa me mijëra gra, burra dhe fëmijë u dogjën në turrën e druve. Kështu ndodh atëherë. Po sot në ditët tona? What about now? Në qoftë se doni të gjeni shtriga moderne, nuk ka asgjë të keqe si kur të vini në këtë sallë konferencash në Croydon, në jug të Londrës. Unë vizitova mbledhjen më të madhe në botë të shtrigave. Programi i festës ndërkombëtare të shtrigave për vitin 2004. Ja ku kemi ardhur. Mësoni të bëni magji akoma më mirë. Puna me shkopin magjik. Anatomia e fjalëve magjike. Me sa duket kam ardhur në vendin e duhur. 4.000 shtriga diskutuan këtu për punën e tyre. Kjo është kuzhina e shtrigave. Këtu ato mund të blejnë gjërat që u nevojiten. Tu ju mund të blini kësulat dhe brirët e shtrigave. Nuk e prisja që këtu të ishte kaq mahnitëse. Për ata që donin të zbukuronin shkopit e tyre, u bë një demonstrim që ishte me vend në Hogwarts. Here's a class that will be at home at Hogwarts. Shkopin e parë magjike kam bërë kur isha 14 vjeçe. Ju luta babit që më merrte në pyll. Ati i thash, ja të, unë fola me pemën, pastaj ju luta babit ta kpuste. Ai hipi në pemë dhe kështu, unë kisha për herë të parë shkopin tim magjik. Ky është një mishërim fizik i dëshirës suaj, fuqisë dhe qëllimit në vetvete. Shkopi është juaj. Ju duhet të thoni vetëm fjalën magjike. Ky është gishti im magjik. Ndoshta mund të duket si një panajir gjigant, por njerëzit me kapele konike nuk kanë ardhur këtu vetëm për këtë. Këtu ka shumë praktikues serioz, priftërinj dhe pagan, feja të cilëve ishte magjia. Por këtu është kaq pastër, sa që pothuajse është e pamundur të kuptosh se magjitë dhe përzierjet akoma ekzistojnë. Ju merreni me magji? Përgatisni eliksire? Po, sigurisht. Ne me këto merremi. Të gjithë mendojnë se eliksiret dhe magjia u përkasin vetëm forcave të errta të mbi natyrës. Por magjia mund të përdoret edhe për qëllime paqësore. Magjin mund ta përdorësh jo vetëm për qëllime të këqija. Për këtë duhet të jesh shumë i përgatitur. Kjo kërkon punë dhe sakrificë. Nëse ne do të bënim magji për ditë, do të ishim shumë të pambrojtur. Pavarësisht se magjia sipas fjalëve të tyre i ka lënë pas fuqitë e errta, historikisht ajo gjithmonë ka qenë e lidhur me të keqen. Kjo ide ekziston edhe sot. Mëngjesin e 21 shtatorit të vitit 2001, në këtë plazh, policia lumore e Temzës bëri një zbulim alarmues. Ky lloj zbulimi vërtetonte ekzistencën në qendër të Londrës të magjisë në formën më vdekjeprurse. Hetimi i vrasjes po ecën me shpejtësi pas gjetjes së trupit të coptuar të një djali në Thames. Trupi i djalit u gjend në ujë, jo shumë larg nga teatri Globus në Londër. Detektivët bën të ditur se djali ishte rreth 5 vjeç e gjysmë. Me këtë çështje po merret inspektori Willie O'Reilly. Në fillim ai mendoi se kishte të bënte me një rast të vetëm të vrasjes. Pas daljes në dritë të fakteve të tjera të çështjes, ai doli në përfundimin se kishte të bënte me një çështje më të tmerrshme. Në fillim ne mendonim se ky ishte një rast i vetëm i vdekjes së fëmijës, por më pas kuptuam se këtu bëhet fjalë për vrasje rituale. Kjo u vërtetua pasi nga trupi i djalit ishte thithur i gjithë gjaku, gjë që mjeku ligjor nuk e kishte vënë re. Ne e kuptuam se me këtë lloj vrasje nuk ishim përballur më parë. Duke bërë këtë rast publik, ne morëm përgjigje se disa kishin dëgjuar më parë për rituale të tilla vrasjesh të ndodhura në Afrikën e Jugut me emrin Muti. A mund të ishte ky një ritual Muti i ndodhur në Londër? Nuk e dim. Ku ju çoi hetimi juaj? Padyshim që ne dërguam një kërkesë në Afrikë dhe sigurisht prej andej ne morëm një ndihmë të çmuar për hetimin ton.
Por rituali ndodhi këtu. Kjo më vërtetoi mua se pas këtij rituali, fshihet në për gjithë botën diçka shumë e frikshme. Në qoftë se unë duhet të gjej thelbin e kësaj lloj forme magjie, më duhet të nisem për në Afrikë, ku frika nga shtrigat sot atje është kaq e madhe sa qindra vjet më përpara në Europë. Por më përpara, më duhet të kthehem pas në kohë, në shekullin e 16, kur fatet e mbretërve dhe mbretërive të tyre ishin në duart e shtrigave. Deg bërsheni prer nga pylli dendur, natën me hënë. Goj peshkaqeni, vrert sjapi, si edhe kthetra dragoi. Picked in the dark. Round about the cauldron go, in the poisoned entrails throw. Një nga figurat më të njohura të shtrigave është paraqitur në veprën e Shakespeare-it Macbethi. Por nga është marrë ky lloj personazhi, ndoshta kemi të bëjmë me diçka më shumë se sa mjeshtria e të treguarit të historive të frikshme. Peter Creasy është drejtuesi i studios së aktrimit në Londër. Ai mëson brezin e ri se si duhet të bëjnë magji me këtë vepër, e cila për herë të parë është vënë në skenë 300 vjet më parë. Përqendrohuni tek dëshirat që kanë shtrigat për t'i marrë jetën Macbethit. Në rregull? Me qëra fjalë, afër me teatrin Globus ndodhej cirku i arinjve, nga ku dëgjoheshin hungërimat e tyre dhe gjithkohon dëgjoheshin të leurat e qenve. Ndonjëherë këto zhurmët i mbytnin zërat e aktorëve, ndërsa në kullën anën tjetër të lumit ekzistonin kriminalët. Kokat e tyre nguleshin në heshta prej nga rrithë gjaku i tyre. Nga erdhi ky lloj modeli shtrige, ky model i plakës së frikshme. Shakespeare kishte parë ekzekutimet ose ndoshta kishte marrë pjesë në torturimet e shtrigave, kështu që ai e dinte shumë mirë se si dukeshin ato. Më pas, kur ai vuri në skenë këtë vepër dhe i vendosi shtrigat në hapësirat e mrekullueshme të Skocisë, ai mori një farë të drejtë dhe mund t'i shfaqte shtrigat në mënyrat nga më të ndryshme. Çdo methënie kishin për publikun shtrigat në skenë ato kohra. Mendoj se shtrigat në ato kohra i friksonin shumë njerëzit. Thuhet se Shakespeare i përdori tek Macbethi vargje të vërteta magjie. Arsyeja pse ai paraqiste me kaq saksi ishte se ai shkruante me porosi. Ai shkroi për Jamesin e 6 Skocisë, i cili më vonë u bë mbreti James i parë. Jamesi ishte i freksuar nga magjistritët. Ai ishte përndjekës i shtrigave. Me sa duket, figura kryesore që bëri të mundur kuptimin e magjisë në ditët tona jetoi në fillim të shekullit të 16. Thuhet se takimi i parë i Jamesit të 6 me shtrigat ndodhi këtu, në pallatin Lambeth. Unë vendosa të takohesha me profesorin Ronald Hutton, specialist për historinë e magjisë. Ky libër është treguesi i hetimeve shtetërore. Këto janë shkrime zyrtare siç shihen qartë në faqen e parë. Detyrohem të botoj këto shkrime të shkurtra në të cilat tregohet qartë e vërteta për të gjitha ngjarjet, komplotet dhe bëmat e shtrigave kundër madhërisë së tij. Gjithashtu tregohen të gjitha mjetet e përdorura nga shtrigat kundër mbretit. Ngjarjet për të cilat flitet në libër kanë ndodhur në fshatra dhe qytete të vogla në jug të Edimburgut, në fund të vitit 1590. Në qendër të këtyre ngjarjeve ishte shëruesja e madhe popullore e atyre anëve me emrin Agnesa Sampson. And right so, the nails sere that nailed Jesus and the mare. Come on, lass. Come on. Forca shëruese e saj qëndronte tek fjalët, ndonse fjalët ishin absolutisht të pakuptimta për veshin e njeriut, disa prej tyre tingëllonin të pazakonta, por plaka e varfër Agnesa i drejtohej besimit kristian tradicional. Ja se çfarë bënte ajo. Toka dhe gurët, i plot fuqishëm për mbi dhe në emër të Zotit. Ky ishte një nga modelet më të pakëndshme të fillimit të protestanizmit. Këtu nuk kishte asgjë të palishme, aq më keq djallëzore. Ndërkohë që plaka e varfër Agnesa shëronte popullin, ashtu siç dinte ajo, disa kilometra më tutje një femër tjetër kishte probleme. Ishte një adoleshente me emrin Geris Duncan, një shërbëtore, e cila zotëronte disa aftësi shëruese. Pronari e torturoi atë dhe atëherë Gjora pranoi se ai kishte falur shpirtin djallit. Ajo i tregoi emra të tjerë femrash të cilat ishin shtriga si ajo.
Për këtë flitej në këtë histori. Ajo i akuzoi femrat e tjera sikur ato ishin shtriga të famshme. U dha urdhër që t'i kapnin ato. Plakën Agnes Sampson e kapën në Haddington, ndërkohë që Gracie vazhdonte të jepte emra femrash fatkeqe. Autorin e librit, i cili me sa duket ishte pushtetari i asaj krajine ku jetonin këto shtriga, e quanin James Carmichael. Ai arriti t'ia mbushte mendjen mbretit që të merrte personalisht pjesë në këto hetime. Shërueset popullore të pafata ai akuzoi për një komplot në drejtimin e vet Satanait kundër mbretit. E admirojmë padyshim shpëtimin e mrekullueshëm tuaj dhe të nusës suaj të ardhshme. Ajo u ndje shumë keq, duke sikur nuk ishte fund kjo histori. Stuhia ishte më e fortë se zakonisht? Ka mundësi në këtë periudhë të vitit. Kam frikë se kemi të bëjmë me forca të errta nga ferri. Në Haddington, Ne azgjësuam një fole shtrigash, të cilat donin t'i bënin keq madhërisë suaj. mjaft me këto shtriga. Zotri, vetë djalli donte vdekjen tënde. Mendoni se ajo do të mi thotë të gjitha? Nëse më lejoni, ne nuk mund t'ja nxjerrim të vërtetët asaj. Ajo e mohon fajin e saj. Por nga fjalët e shërbëtorës, mësuam të gjitha lutjet famkeqe që ajo përdorte për të shëruar Lady Kenabetin. Në emër të Zotit, unë të ftoj. Agnesën e torturuar e sollën në Hotel House, ku madhëria e tij dhe figurat të larta të Skocisë e merrin në pyetje, rreptësisht, me imtësi, deri në detajet e fundit. Shiko mua. Ti e ke thënë këta apo jo? Këto janë fjalët e tua. Në emër të Zotit ti ke bërë magji kundër meje. Përgjigju! Hiqeni prej këtej. James ishte një monark i veçantë, ai ishte intelektual. Mbi të gjitha ai merrej me veprimtari legjislative. Ai u kthye në një ekspert të vërtet në gjuetinë e shtrigave. Mbështeste teorinë që gjithçka duhet të vërtetohet në praktik. Ai u kthye jo vetëm në mbretin gjyqtar, por edhe në mbretin torturues. Ende s'kemi rezultat? Akoma jo, madhëri. Shtypjani më fort gishtat. Asnjë keqardhje për këtë shtrig. Carmichael, më lejoni mua. Ku e ka shenjuar djallin? Ajo që kërkonte mbreti quhej shenja e shtrigave. Ko më parë flitej sikur djalli i shënjonte të përzgjedhurat e tij me një shenjë të veçantë. Ai i lëpinte me gjuhë pjesët intime të femrave para se t'i kthente në shërbëtoret e tij. E shikon Carmichael? Nuk duhet jesh delikat në këto lloj punësh. Mbreti gjeti një shenjë të veçantë të djallit diku mes këmbëve të saj. Ka shumë mundësi që plaka Agnes të vuante nga majasëlli, por në fund të fundit kjo dha rezultat sepse ajo e pranoi më në fund. Ajo e kuptoi se çdo gjë kishte marrë fund. 200 shtriga kanë fluturuar bashkë me mua. Ku janë ato? Në veri të Berningut. Atje kërcenim. Heja me mua. Në rreth dhe kërce. Ngriheni lart. Eja me mua në rreth dhe kërce, ti edhe unë. Pastaj u shpesh djalli. Ai ngriti lart rrobat. Ai ngriti lart rrobat e tij dhe ne i puthëm të ndenjurat. Të gjithë me radhë. Pastaj ai shqiptoi mallkimin më të keq për armikun e tij më të madh. Sipas te armiku më i madh.
ishte mbreti i Skotësisë. Was his greatest enemy in the world. Ti po gënjen? Mbreti në ato moment nuk e besoi Anjezën, pasi dukej sikur gruaja fliste për qartë. Por pastaj ndodhi diçka e pabesueshme në atë historinë e shtrigave. E dija se nuk do të më besonit, por unë e di shumë mirë se çfarë i thatë mbretëreshës. Në ditën e parë të martesës tuaj. Your wedding night. Është e vërtet. Ishte e logjikshme të mendoje se Anjeza ishte shtrik. Ajo merrte vesh nga magjit. Zotëronte shumë mirë praktikat e shërimit të njerëzve. Vdekja e Anjezës ishte veç fillimi. Ajo ishte një nga pothuajse 1100 njerëzit e ekzekutuar gjatë gjuetisë së shtrigave në Skoci. Në një farë mënyrë Anjeza ishte me fat kur ajo pranoi se ishte shtrig. Ata e mbytën një herë, pastaj e dogjën në turrën e druve, por ajo u shpëtoi vuajtjeve të tmerrshme. To ashes. At least they choked her before she burned, so she was spared a horrific agony. Pas kësaj eksperience, Jamesi u kthye në shkrimtarin më të dëgjuar në Evropë që shkruante për shtrigat. Ai publikoi librin me titullin Demonologjia, i cili mendohet të ketë qenë shumë i suksesshëm në ato kohra. Libri shpjegonte shkurt, saktë dhe shumë thjesht pse duhet të besohej në ekzistencën e shtrigave dhe si duhet t'i shfarosej ato. Ai ishte libri më i shitur në ato kohra. Nëse doni të shikoni kopjen e atij libri, ju duhet të shkoni disa kilometra në jug dhe të hyni në bibliotekën britanike. Kopjen e vërtet të librit të mbretit James, Demonologjia, do të ma tregoj profesori i Universitetit të Cambridge-it, Malcolm Gaskill. Përshëndetje. Malcolm, përshëndetje, si po e kalon? Shumë mirë. Ky është libri? Po, ky është libri Demonologjia, libri i famshëm i Jamesit për shtrigat. Aty flitet se nga vijnë shtrigat? Ai shtron një pyetje, pse në këtë lloj zanati vetëm një burr nga 20 femra mund të bëhet magjistar? Arsyeja është e thjeshtë, duke qenë se femrat janë më të dobta se meshkujt, ato më lehtësisht bie në duart e djallit. Përveç kësaj, Jamesi thekson se femrat janë me moral më të dobët se meshkujt dhe tundohen më kollaj nga djalli, siç ndodhi me Evën në kopshtin e Edenit. Sipas hipotezës së tij, çfarë duhet të bëjmë me shtrigat nëse ju keni gjetur? Ai shpreh qartë mendimin e tij, ato duhet të dënohen me vdekje sipas ligjeve të Zotit, ligjeve civile dhe penale dhe sipas ligjeve të bashkësisë në të gjitha vendet e krishtera. Ai thotë se ky është një nga krimet më të rënda fetare. Të gjithë të dyshuarit duhet të torturohen dhe pastaj të dalin në gjyq. Gjyqi duhet t'i dënojë me vdekje. Gjatë 300 vjetëve, u ekzekutuan me vdekje nga 40 deri në 50.000 shtriga në përputhje me ligjin e magjisë. Doja të mësoja nga Malcolmi se a besojmë tek shtrigat në ditët tona? Njerëzit e thjeshtë gjithmonë besonin tek shtrigat, por problemi qëndron se në fund të shekullit të 17 gjyqi nuk i merrte seriozisht provat, të cilat më përpara dukeshin tepër bindëse. Kur është gjykuar për herë të fundit sipas ligjit për magjinë? Në vitin 1944. Në 1944? Cila ishte e pafata? Ishte gjyqi ndaj mediumit Helena Duncan. Përse e gjykuan? Për thirrjen e shpirtrave të vdekur, jo vetëm për thirrjen e zërit, por edhe të formave fizike. Helen Duncan merrej me materializmin e shpirtrave. Ky ishte si një kult i shenjtë për spiritualistët. Duhet të jesh i fortë moralisht. Duhet të qëndrosh pa bërë asnjë zhurmë. Nuk duhet të reagosh për asgjë në kohën e seancës me botën e përtejme. Kurse ju keni dëshirë të lëvizni, të rrotulloheni, të shtyheni. Ajo ulej në një vend të veçuar nga kabineti në kryqëzimin e këndeve të dhomës. Ajo pohonte se kështu krijon me trupin e saj një energji të njohur me emrin ektoplazma. Ektoplazma ishte me ngjyrë të bardhë. E rëndë si mjegull, ajo shtrihej në shesh dhe papritur shndrohej në krijesa të njohura. Denisa Eredel, pjesëmarrëse e seancave të Helena Duncanit.
Në çdo seancë të Helen Duncanit shfaqej një shpirt shoqërues me emrin Albert. Mirëmbrëma. Afër meje ndodhet një zotëri plak I cili në rini ka dëmtuar këmbën. Por pas shfaqjes së shpirtrave të zakonshëm, radha u vinte gjërave më të hidhura dhe tragjike. Në kohën e luftës, njerëzit vinin në seanca për të mësuar diçka për fatin e të dashurve të tyre. Dua t'ju them edhe diçka tjetër. Është mbytur anija britanike Lincoln Bahrer. Ajo parashikoi mundësinë e mbytjes së anijes Barher. Kjo ishte një nga anijet britanike në të cilën u mbytën 1000 njerëz. Ka shumë trupa në ujë. Në kohën e luftës ishte pamundur të merrje informacione për anijet luftarake. Ky ishte një informacion sekret. Ndoshta ajo kishte të drejtën të jepte informacion. Në seancën e janarit të vitit 1944, merrte pjesë një oficer I ri marine me emrin Stanley Ward. Ai ishte shumë I indinjuar. Ai mendonte se kjo ishte një shfaqje magjie. Njerëzit faktikisht po gënjeheshin edhe magjistrica po përfitonte nga I dërimi I tyre. Stanley Ward ngrihet nga vendi dhe vërtet se kjo është e gjitha një mashtri. Ai mundohet të kap shpirtin duke u ndeshur me të, por kjo ishte e pamundur, pasi në çarçaf nuk kishte njeri. But immediately senses that actually it's just a piece of cloth. Kur vendosën të gjykonin Duncanin, gjyqtarët u munduan të ngrinin akuzën, duke u bazuar në shembujt gjyqësor të 200 viteve më parë. Duke u bazuar në nenin 4 të ligjit për magjin të vitit 1735 jeni fajtore, apo jo? E pafajshme. Uluni ju lutem. Ligji për magjin nënkuptonte se Helen Duncani nuk mund të ishte e pafajshme, pasi, siç theksoi në të, thirrja e shpirtrave ishte e jashtëligjshme. Në të vërtetë, prokurori kishte gjetur shumë dëshmitar, por dëshmia më me vlerë ishte ajo e Stanley Wardit. Përpara se të shfaqej fantazma, ndodhi diçka e pazakont pas perdes së kabinetit, apo jo? Po, një figurë e bardhë jo shumë e qartë qëndronte prapa perdes. Çfarë ndodhi më pas? Figura mori formë dhe qëndroi para nesh. Unë mora projektorin dhe ndriçova skenën. Atëre zonjusha Duncan u përpoq të çlirohej nga materiali I bardhë të cilin ajo e hodhi në tokë. Çfarë materiali ishte ai? Ishte një copë holl. Kur unë mundova ta kapja fantazmën, dikush më rrëzoi projektorin. Kur u ktheva në skenë, dikush ja mori nga dora copën dhe e hodhi nga publiku. Njerëzit filluan të ziheshin se kush ta merrte copën. Çfarë ndodhi pas kësaj? Unë parë se si zonjusha Duncan qëndronte zbathur dhe më pas filloi të vishte kpucët. Ajo nuk ishte në trans. Pas kësaj, ajo filloi të përtiste dhe të ankohej se ndjej keq dhe se I dukej një mjek. Në këtë kohë për qark ishte një rrëmujë e madhe. Si mendoni ju, zonjusha Duncan po bënte iluzion në një farë mënyre apo ju keni ndonjë teori tuaja në lidhje me metodat që përdorte ajo për mashtrimin e saj? Mendoj se kam një farë ide, zotri. Nuk mendoni se rolin e fantazmës mund ta luante një njeri tjetër përveç zonjës Duncan, apo jo? Diçka e tillë, zotri. Ju nuk mund ta përfytyroni se mund të ishte dikush tjetër. Mendoj se avokati mbrojtës donte të binte trupin gjykues se zonjusha Duncan ishte e vetme në gjendjen e transit, edhe kjo mund ta shfaqsonte atë. Zonjusha Duncani e ka luajtur e vetme rolin e fantazmës. Po, zotri. Kaq kishit apo kishit diçka tjetër për të shtuar? Kjo është e gjitha. Members of the jury, do you find the prisoner Helen Duncan? Si e deklaroni Helena Duncanin për shkelje të ligjit për magjin? Fajtore, zotri. Ajo humbi ndjenjat në sallën e gjyqit. Ajo tha se kur më parë nuk ishte dëgjuar kaq shumë gënjeshtra. Ata e burgosën. Gjyqi e dënoi me 9 muaj heqje lirie, por vetëm 6 muaj ajo e vuajti dënimin. Në vitin 1951 u anullua ligji për magjin, por rituali I magjisë nuk u zhduk pas dënimit të shtrigës së fundit britanike. Krimi I tmerrshëm që ndodhi në Temza na la të kuptonim se duhet të gjenim burimin e kësaj magjie dhe të mësonim se nga kanë ardhur këto rituale të frikshme. Historia e magjisë është shumë e ngatëruar dhe e frikshme. Unë duhet të kryej një udhtim në thellësi të territ në anën tjetër të botës, por nisem të kërkoj rrënjët e magjisë në Afrikë.
Më dukej sigurisha me miliona kilometra larg nga vendi që duhet të nisja hetimet për magjinë moderne. Vetëm pasi lexova gazetat, e kuptova se isha në vendin e dur. Binduni vetë, 6 persona dolën përpara gjyqit në akuzën e vrasjes rituale. Trupi ishte gjetur në fillim të muajit. Dukej qartë se kishin qelluar disa herë në kokë përpara se t'i nxjerrnin organet e brendshme. I kishin shkulur zemrën dhe zorrët, kurse organet gjinitale ja kishin prerë. Pikërisht për këtë, policia dërgoi përfaqësuesit e saj këtu në Pretoria, në Afrikën e Jugut. Pasi gjeti trupin në Temz, ata e diskutuan këtë çështje me ekipin më të pazakont policor në botë. Ky ekip hetonte krimet me karakter mistik. Në periferi të Pretorias, jeton një person që e ka themeluar këtë ekip policor. Ne mund të marrim dëshmi reale direkt prej tij, doktori Kobus Jonker. Kënaqësi që po njihem me ju. Mund t'ju tharras Kob? Po, sigurisht. Kobus Jonker I kaloi 20 vjet të jetës së tij duke zbuluar krime që lidheshin me magjinë. Ai filloi të hetonte krime që dukeshin të zakonshme, por shumë shpejt e kuptoi se pas këtyre vrasjeve të tmerrshme qëndronte magjia. Çfarë ju bindi se magjia është reale dhe se ekziston tani në Afrikë? E di se sot ka shumë njerëz që nuk besojnë tek magjia, sidomos njerëzit e bardhë, por mund t'ju garantoj se magjia ekziston me të vërtetë. Ja një shembull. Ne ndaluam një autobus në KwaZulu, Natal, që ndodhet afër me Durbanin. Nga autobusi zbriti një djalë. Ai kishte një thes me vete, një thes plastik në dorën e djathtë. Kur unë e pyeta se çfarë kishte në thes, ai u duk shumë normal dhe nuk u nervozua. Por në thes ishte koka e nipit të tij 12 vjeçar. Ai kishte vjedhur kokën e nipit të tij? Një pjesë e shoqërisë me ngjyrë praktikon magjinë e zezë. Ne I përdorim organet e njeriut për qëllime mjekësore, por ka raste që organet njerëzore mund të përdoren edhe për qëllime magjie. Kur tek ju erdhi një përfaqësues I policisë së Londrës dhe ju tregoi fotografinë e trupit të nxjerrë nga lumi I Temzës, çfarë ju bëri të mendonit për magjinë? Pikë së pari duhet të përqendrohemi tek plagët në trup. Puna e parë që bëra, unë parë se si ishte coptuar trupi, në ç'më mënyrë kishin nxjerrë organet nga trupi. Kjo me saktësi na orientonte tek mjekësia Muti, rituali I vrasës Muti pra. Çfarë është Muti? Muti është një emërim tjetër I mjekësisë ose një përzierje e mjekësisë me diçka tjetër, si për shembull me barnat. Ku mund të drejtohem në qoftë se dua të mësoj më shumë për Mutin? Mendoj se vendi më I mirë është tregu Muti në KwaZulu Natal, në Durban. Pasi unë dëgjova kaq shumë për anët e errta të magjisë në këtë kontinent, u bëra pak nervoz sepse nuk e dija se çfarë mund të gjeja në tregun Muti. Prandaj vendosa të takohesha me doktorin Mlongo, presidenti I Këshillit të Mjekësisë Tradicionale. Ai do të më tregoj gjithçka këtu. Në shekullin e 16, skocezja Agnesa Sampson, shëruesja tradicionale që u dënua me vdekje si shtrig, përdorte barat dhe eliksiret. Ajo mund të ndërronte për një vend të tillë. Në këtë vend të fshehur, midis autostradës së Durbanit dhe lagjeve të qytetit, vijnë për barnat e tyre të magjisë mjekët tradicional afrikan ose sangoma, si doktor Mlongo. Doktor Mlongo? Përshëndetje. Si po ja kaloni? Shkëlqyshëm. Unë jam Anthony Head. Mund të më tregoni tregun Muti? Po flisja me këta njerëz sepse pash këto rënjë që më duhen. Këto I përdorin që të parandalojnë shkarkimin e rufeve në shtëpi. Magjistarët e tjerë mund të përdorin bara të tjera ose të drejtojnë rufet në shtëpi. Me këto rënjë jeni jashtë rrezikut. Kjo funksionon? Funksionon. Pa këtë unë nuk mund të mbijetoja sepse doktorët e tjerë magjistarë kanë dashur të vrasin pacientët e tjerë, të na vrasin edhe ne vetë, kurse ne mbrohemi me këto barra.
Këtu mund të gjesh edhe nga këto lloj mallresh, por këto i përkasin sferës së magjisë diabolike. Kjo është një pjesë e veçantë e mjekësisë magjike. Dua të kuptoj se si funksionon kjo magji. Çfarë është ky? Ky është gjarpër. Me sa di unë, ju bëni eliksir për trimërin, kështu? Po, ne përdorim gjenitalet e luanit, sepse luani nuk trembet nga askush. Ju e pini këtë eliksir dhe bëheni më i fuqishëm. E vërtet? Po. Kam dëgjuar se ndonjëherë përdoren edhe organet e njeriut. Jo, kjo nuk u përket mjekëve tradicional. Këto i përdorin mjekët magjistar. Mjekët tradicional shërojnë dhe nuk vrasin. Ne asnjëherë nuk përdorim organet njerëzore. Asnjëherë. Ç'është kjo lloj magjie? Ku i përdorin organet e njeriut dhe vrasin njerëz, sidomos fëmijë? Çfarë është kjo? Kjo është diçka shumë e rrezikshme. Menjëherë duhet vënë të jeni policia, atyre duhet u presësh duart sepse ata vrasin njerëz, aq më keq fëmijë. Ne asnjëherë nuk kemi marrë me gjëra të tilla. Me sa duket, magjia e bardhë dhe ajo e zezë përdorin të njëjta teknika, por për qëllime të tjera. Doja të dija më shumë për këtë dhe ju luta doktor Mlongos që të ma mësonte këtë praktik. Sot pas dreke do të shkojmë në diplomimin e sangomas në Mapumola. Do të jetë shumë interesante sepse atje do të ndodhin gjëra interesante. Do të shikoni gjëra të tilla që ju nuk i keni parë përpara se të vinit këtu. Sangoma është një mjek popullor i cili përdor barrat dhe magjin për të mbrojtur njerëzit nga sëmundjet dhe nga dashakeqet. Ne duhet të përshkronim 100 kilometra në jug të Durbanit, në qendër të tokave Zulus. Unë shkova tek Sangoma, i cili prej shumë muaj shpriste certifikatën e mbarimit të kursit. Ceremonia e planifikuar do të zgjas gjithë fundjavën. Asnjëherë s'kam qenë në ceremonira të tilla. As vetë se di se çfarë më pret. Kjo është një përzierje e pazakontë. Unë jam çuar herët, kurse ata akoma po përgatiten. Këtu është ftohtë. Kam një ndjesi si kur arsye më braktisi për pak qaste, kështu qoftë. Po fillon diçka e pazakontë. Jam me fat që takova udhërrëfyesin, i cili do të më shpjegoj se çdo të ndodh. Ata tani do të dalin bashkë me studenten nga Jokasole. Do të ulen dhe do të luajnë. Kafshët përbëjnë pjesën kryesore të ceremonisë. Në qoftë se gjeli fluturon nga koka e Sangomas, atëherë shëruesja popullore nuk e merr diplomën. Kur hodha një vështrim në kasole, vura re diçka që nuk mund ta kuptoja menjëherë. Së pari bëheshin kurban shumë kafsh. Unë nuk ndihesha shumë rehat, por me sa duket, për Sangomat kurbani ishte pjesë e magjisë. Qengji që blegërinte pak më parë, tani duhet të luajë një rol të rëndësishëm në forcimin e fuqisë së Sangomas. Pse po e presin lëkurën e qengjit? Me lëkurën ata bëjnë byzylyk. E diplomuara do t'i ketë gjithashtu byzylykët në duar dhe në qafë. Ata besojnë se këtu ulen të parët tanë. Ata mendojnë se i mbajnë të parët mbi shpatulla. Sa herë që ajo do të merret me profeci, do t'i hedhë mbi vete, kështu që ata do t'jenë afër, shumë afër. Whenever someone comes who prophesies, she takes it and she puts it over, so that they find it at the closest, not far away. Shkëlqyeshëm.
Ceremonia që përshkruan vdekjen dhe ringjalljen, përmban elemente të sprovave fizike. Sangoma duhet të pi vrerin e qengjit që u bë kurban, por mbi të gjitha është një fest. Sangoma ka harxuar një vit për të mësuar këtë zanat dhe birra tradicionale gjithashtu luan një rol të rëndësishëm. Unë ika për t'i lënë ata të festonin gjithë natën. Mua më duhej të kapërdia çka pash aty ose, më sakt, ta harroja për gjithmonë. To shake some of it off. Nuk e di ç'të bëj me mbrëmjen e dieshme. E pranoj se ishte e vështirë të shikoja gjëra të tilla. Unë ktheva kokën kur ata therrën kafshën. I respektoj për atë që bëjnë. E kuptoj se kjo është pjesë e ceremonisë dhe se kafshët herët apo vonë do të konsumohen prej tyre. Nuk e kuptoj pse kafshët duhet të vuajnë kaq shumë ose mund të gjeni një mënyrë, le të themi, më njerëzore për ritualin. It could be done, I don't know, more humanely. Duke vëzhguar ceremoninë, unë u mendova shumë gjatë për kafshët. Janë të rëndësishme për ceremoninë gjithë këto dhimbje dhe vuajtje që pësojnë kafshët? A duhet të bëjnë kaq zhurmë ato? Zhurma që bëjnë kafshët është si një gjëmim trompe, i cili shkon deri tek të parët tanë, që ata të na e kuptojnë dhe të na e dëgjojnë. Ne besojmë se disa prej tyre flenë, dhe kur gjëmon trompa, ata zgjohen dhe na dëgjojnë. Pra, në qoftë se kafshën e godasin dhe ajo nuk bën zhurmë, rituali nuk ka fuqinë e duhur? Atëherë gjithë ceremonia prishet. Sangomat kryejnë ceremoninë e pastrimit në lumë. Unë vendosa ta përdorja këtë mundësi duke pyetur direkt atë për fuqinë e magjisë së saj. Tani që ceremonia kaloi dhe ju mbaruat mësimin, nga rrjedh burimi i fuqive tuaja? Nga ju vjen juve? Unë e marr forcën nga të parët e mi. Ata më thonë mua se kush është sëmur dhe nga se. Pastaj ata më japin ilaçe që unë t'i shëroj ata. Ju mbroni se cili nga dikush që mundohet i bëj keq? Po, në qoftë se mundem. Edhe nga ndonjë doktor tjetër magjistar? Unë mund t'i mbroj, në qoftë se më ndihmojnë të parët e mi. Në qoftë se ata vinë dhe më thonë se si duhet të veproj. Faleminderit. Mendoj se kemi nevojë për ju. Faleminderit. Të gjithë që kanë mbaruar këto mësime, flasim për paraardhësit. Pse është kaq e rëndësishme? E keni parasysh se njerëzit e tjerë kanë Zotin, kurse ne afrikanët kemi umviligangun. Ne nuk flasim direkt me umviligangun ose Zotin. Ne flasim me paraardhësit, kurse ata i tregojnë Zotit ose umviligangut për sjelljen tonë. Kur vinë kohëra të vështira, njerëzit u drejtohen forcave të errta, sepse mendojnë se forcat e barta nuk i japin çfarë dëshirojnë ata. Shumë njerëz i kanë zili të tjerët sepse nuk kanë atë që kanë të tjerët. Nëse ju keni një makinë të bukur, disa njerëz mund t'ju urrejnë për këtë, por edhe mund t'ju vrasin. Disa të tjerë të papunë duan t'ju zënë vendin e punës dhe prandaj mund t'ju vrasin. Në këtë mënyrë, shtrigat kanë më shumë pacient. Sangoma mbaroi mësimet, kurse unë përjetova një aventurë të mrekullueshme. Megjithse për një kohë të gjatë mua do më ndjekin sytë e friksuar të kafshëve para se ato t'i thernin. Duket qartë se dhimbja dhe vuajtja e tyre e forcon akoma më shumë magjin. Me sa kuptova, kjo është një nga anët kryesore të procesit, kështu që unë po kthehem të takoj përsëri doktor Jonkerin. Të shohim se çfarë do të më thotë ai.
Gjatë udhëtimit tim, e kuptova se ekzistojnë paralele midis asaj se si sangomat edhe doktorët magjistar krijojnë fuqinë e tyre magjike. Doktor Jonkeri është një nga specialistët më të mirë në fushën e magjisë së zezë. Mua më duhet të mësoj shumë prej tij. Shumë angoma humbën fuqitë e tyre pasi ata u arrestuan për krime serioze. Mjekësia e tyre nuk ka më efekt, prandaj ata kalojnë në anën e errët dhe për këtë ata përdorin mbetjet njerëzore. Ata në mënyrë specifike i përdorin organet e trupit? Të gjitha organet janë të veçuara. Gjua përdoret për të folur më mirë. Për impotencën padyshim që përdoren pjesë të brendshme të vaginës së femrës, syt për një shikim më të mirë. Zoti i madh. Ja dhe kukulla që është kulti i magjisë vudu. Akoma i ka ngelur gjilpëra. Në shumë raste ju do ta shikoni që përdoret djami i njeriut. Të gjitha këto janë gjakderse. Kështu ato funksionojnë. Mjekësia bëhet më e fuqishme nëse përdoren organet e trupit. Organet e njeriut? Ësakt. Në veçanti organet e fëmijëve. Ata besojnë te kjo. Dhe organet e fëmijëve? Ata besojnë se të parët u flasin për këtë gjë. Doktor Jonkeri më tregoi se çfarë përmasash kishte në Afrikën e Jugut, magjia diabolike. Sipas disa të dhënave, çdo ditë ndodh një vrasje sipas ritualit Newti. Secila nga dosjet është çështje vrasjeve rituale. Paralelja midis magjisë së bardhë bëhet më e qartë. Sa më torturuese të jetë dhimbja, sa më shumë zhurmë të bëj viktima, aq më shumë mundësi ka që të parët të zgjohen dhe magjia të ketë më shumë fuqi. Viktimat të këtyre krimeve janë fëmijët, të cilët ndodhen në një botë egër dhe me paragjykime. Djalin e vogël nga Temza nuk e njohën dot. Ai u vra për flijim ritual. Gjurmët e kësaj vrasje për magji na shpu në Nigeri. Por kush janë këta njerëz që për qëllimet e tyre magjike dhunojnë fëmijët? Mund ta luftojmë këtë të keqe? Do të bisedoj me Gerard Labushain, psikologun e policisë, i cili i paraprin luftës kundër magjive në Afrikë. Si e luftoni krimin në bazën e kulteve? Vështirësitë në këtë luftë janë të mëdha. Përpara jush është krijuar një sistem besimi. Njerëzit ndër shekuj besonin tek ritualet dhe do të vazhdojnë të besojnë, kështu që na është dashur të përdorim mënyra të ndryshme. Ne konstatuam se një pjesë e kriminalëve përdorin magjinë Newti si ndihmë në veprimtarinë e tyre kriminale. Për shembull, ne ndaluam hajdutët e një barke duke i arrestuar në vendin e krimit. Të gjithë ata mbanin Newti dhe kur ne i pyetëm se çfarë u nevojiteshin, ata na u përgjigjen se i ndihmonin të mos plagoseshin ose t'i shpëtonin arrestimit. Shumë njerëz besojnë se disa pjesë të kafshëve ose barra të ndryshme u japin një përparësi kundrejt të tjerëve, ose hamundësia e paragjykimeve të tyre, sikur organet njerëzore i bëjnë më të fuqishëm. Ju besoni te kjo fuqi që këta njerëz thonë? Unë përballem me disa lloj njerëzish të cilët besojnë te kjo dhe se janë gati ta përdorin përsëri dhe përsëri. Në këtë mënyrë, unë i krahasoj këta me njerëz që dëgjojnë zëra. E di se nuk është e vërtet, por për ta është e kundërta dhe ata do të bëjnë çfarë të urdhërojnë zërat. Kjo është e rëndësishme. Është e nevojshme të kuptojmë sistemin e tyre të vlerave. Njerëzit e vrarë për qëllimin e krijimit të një magjie të fuqishme nuk janë të vetmet viktima të pafajshme të magjisë. Në kërkim të fajtorëve të krimeve rituale Newti, ashtu si në Europë 300 vjet më parë, turma lehtësisht e gjen ndonjë personalitet jo popullor. Ky personazh është marrë pak kohë më parë nga Afrika e Jugut. Mjeku popullor ishte akuzuar nga komuniteti për vrasjen e një djali. Policia gjithmonë përballet me dëshirën e turmës për vetgjyqësi në lidhje me fajtorin e të gjitha fatkeqësive. Gjuetia e shtrigave në Afrikë, si ajo që u krye në Skoci 300 vjet më parë, ngjan me një rrugtim të gjatë në kohë dhe hapësirë. Në botën moderne perëndimore, nuk ka më vend për shtriga, apo kështu duam të besojmë. Por duhet të ndodhë diçka e pa imagjinueshme.
e pa shpjegueshme që ne të besojmë përsëri tek magjia. Kur zbulohen disa krime të tmerrshme ose akte të dhunshme të frikshme kundër fëmijëve, njerëzit ja faturojnë këtë satanizmit ose magjisë. Në të gjitha historitë, shtrigat gjallin frikë. Shumë njerëz të pafajshëm kanë rënë viktima të bestytnisë irracionale. Njerëzit akuzoheshin padrejtësisht për zanatin djallëzor. Në të vërtetë, shumë shtriga praktikonin mjekësinë alternative dhe fen. Çfarë nuk prisja të gjeja, ishte ajo që sot në ditët tona, shtrigat në të vërtetë bëjnë punë djallëzore. Në disa shtete të botës, magjia e ka çoroditur kaq shumë mendjen e njerëzve, saqë me qindra njerëz, sidomos fëmijë, vdesin në emër të vazhdimësisë së mitit të magjisë. Ky konstatim i frikshëm na kujton se mendimet tona të errta qëndrojnë në sipërfaqe dhe se nevojitet shumë pak që të